minuta fillimit të koncertit edhe ti do të jesh performues, kështu nuk po të mbajmë shumë. Drejtësia. Jam shumë mirë, jam shumë mirë. Jam pak i lodhur sepse sa erdhëm nga një koncert zvicër, direkt prej aeroportit këtu. Por jam shumë i lumtur, atmosfera është shumë e bukur. Tirana e ka një lezet të papam në këto ditë e para të verës, edhe është shumë e jetur për muzikë të mirë, euforike. Me eufori, me entuziazëm, me energji pozitive. Shikoj, po të presim, po numërojnë, kemi edhe 1-2 minuta kohë. Je duke performuar, do performosh më sakt, vetëm pas pak momente, shikoj sa i bukur është qielli, koha, euforia, si ndihesh sa herë që vjen në Tiranë? Shumë mirë, Tirana është, Tirana e kom zemër. Gjithë këto vitëm ka falë dashurinë dhe unë jam mundu me ja u kthy me kartën e njëjtë gjithmonë. Çfarë do t'jap më shumë emocion mendon kur ngjitesh atje në skenë dhe cila është kënga jote e preferuar që te publiku e ka shumë qejf? Sa herë që ti e performon? Se di, them drejtën, unë është e raport që performoj në Color Day, do këtoj këngët e mia normalisht. Tash nuk e di cila është kënga e preferuar me publikut, por mua janë njësoj, këngët janë si fëmit, si ndon dot. Nuk i ndan, ëh. Mirë, ne t'urojmë shumë suksese, ndërkohë projektet për verë? Faleminderit. Do ketë projekte, më shumë ka koncerte, gjithçka është mirë. Vera kam qenë nxehtë. Gjithmonë, përshëndetje për Top Albania Radio. Faleminderit shumë, suksese. Hajde, faleminderit.